Revolta e labunishtasve para 2 vitesh ndërpreu punën e guroreve në këtë fshat afër Strugës. Menduan se problemin e tyre e zgjidhën një herë mirë, por para 2 javësh një gurore nisi sërish të funksionojë. Të habitur nga fillimi me një herë shumë i punës dhe pa konsultimin e tyre banorët kërkojnë që e njëjta të ndërpresë veprimtarinë e saj, sepse po dëmton fshatin dhe nuk u sjell asnjë të mirë. Labunisht tani, si të komplet në mistër me dekaso ka me dhomit e veqeja me reshen e në nërsa sekogash, a sega isto të to se poftoru. O të ka barame, i se qudime në institucijit e në ova nasha dërshëve, koja e pričinata, jo në shto e motivu za isti od kamenon da počit so rabata. Da li je to legalno, da li je nelegalno, nikakve informacije nemame. Samo znamen je ka na teren se odvivajat aktivnosti. Našite baranja od našeto društvo i od lokalnog naselenje je da ono što veće u ove 2 godine da se ostane čisto, odnosno tije kamenonome da ga isnema tender za sekogaš. Banorët thonë se që nga viti 2020, kur ndërprej puna e guroreve, fshati filloj të lulëzoj dhe filluan të punojnë edhe mbjellin tokat. Shprehen se edhe për këto 2 vjet u kanë pushuar veshët nga shpërthimet e eksplozive që u dëmtonin shtëpit. Mnogo beshe mirno, se vratit në që zelenilot, narodot poshne da go rabote zemnishtjato, pa se poshne da se gradit, dolu o te mesto, kështu rabote kamenolomite, tako da mi e kako ekološko združenje, se trudime da e qista sredinja da... Në Labunisht kanë qenë 6 gurore funksionale dhe 3 ishin gati për të hapur, ajo që i jep edhe merë koncensionet është Ministria Ekonomisë. Para 2 vitesh, qeveria në mënyrë të njanshme i ndërpreu kontratat për guroret në Labunisht. I pyetur nga televizioni 21 se pse njëra filloi me punë, Ministri i Ekonomisë Krishnik Bekteshi tha se gjykata administrative ka marrë vendim për kthim në procedurë paraprake. Sa për informim të opinionit edhe informatat të cilat i ka Ministria e Ekonomisë, ka qenë vendim i gjyqit administrativ që pikrisht një nga guroret të cilat kanë qenë të marra nga ana e qeverisë e Ministrisë së Ekonomisë, të kthehet në procedurën paraprake. Jemi pushtetet të ndara, pra gjysori, pushteti qendror dhe pushteti lokal. Në fakt, gjykata administrative ka dhënë vendim se ajo nuk është kompetente për të vendosur mbi këtë çështje. Këtë ja ka konfirmuar edhe gjykata e lartë administrative. Gjykata administrative në vendimin ankimuar në mënyrë të drejtë ka vërtetuar se në rastin konkret bëhet fjalë për kontest për të cilin parashihet mbrojtje tjetër gjyqësore jashtë kontestit administrativ, respektivisht bëhet fjalë për kompetencë vetëm të gjykatës civile themelore Shkup, e cila në proces gjyqësor do të përcaktojë marrëdhënien juridike që rrjedh nga anulimi i kontratës, vetë vendimi, si dhe dëmin eventual të shkaktuar nga prishja e marrëveshjes. Labunishta ka rreth 10.000 banor. 2 vite më parë ata nëpërmjet një peticioni të nënshkruar nga 3.000 persona dhe nëpërmjet protestave ndaluan punën e guroreve, ndërsa paralajmërojnë se as kësaj radhe nuk do të rrinë dyar kryq. Kërkojnë që inspektorati mjedisit jetësor në Strug të dalë në teren dhe të marrë masa. Në ndërkohë, presin që të takojnë edhe me ministrin Krishnik Bekteshi.